Dy ditë para zhvillimit të samitit të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor, kreu I Partisë Demokratike Sali Berisha e ka bërë të qartë se nuk tërhiqet nga protesta në bulevardin dëshmorët e kombit. Gjatë një deklarate për gazetarët, Berisha vlerësoi se samiti është një ngjarje historike për Shqipërinë, por nga ana tjetër është edhe një mundësi për opozitën që t'i tregojë BE-s imazhin e vërtetë të qeverisë socialiste. Rast më brillant se sa ky rast për t'i bërë anatomi e plot autopsi këtij regjimi para 1000 gazetarëve të botës dhe udhëheqës kryesore të Europës. Në lidhje me vendin ku do zhvillohet tubimi opozitës, Berisha ka theksuar se protesta nuk do të cënojë sigurinë e liderëve të Bashkimit Evropian, por nuk është tërhequr nga zhvillimi I saj në bulevardin dëshmorët e kombit. Nuk ka rrugë që mund të bllokohet përveç zonës ku mblidhen. Që ne s'kemi asnjë ndërmendje të jemi më të interesuar se Edi Rama për sigurinë e leadershipit evropian dhe marrëvajtjen e samitit, përndryshe ne jemi kudo zotër të qytetit në zona të tjera. Berisha ka publikuar sot edhe spotin e protestës ku demokratët ftohen të protestojnë në bulevard. Megjithatë, bie në sy se në spot dhe në deklaratat e kryetarit të PD-s nuk përmendet si vend për zhvillimin e protestës sheshi para kryeministrisë.